pashtë është dimensioni njërzor është dorheqen në respekt të një viktime të pafajshme të shkaktuar nga një incident i pafat policor dhe i parishëm. Të dyti, ka një dimension politik pa tjetër. Dhe dimensioni politik është kjo që sa bojë dhe asë përgjigjen. Atere, Zoti Lesha, me qënë se ju thoni që e keni dhënë sepse kishte një moment moral, unë e kuptoj që një jetë e umbër shumë e rëndë. Por ndërko, këtu po flitet dhe akuzat kanë qënë për një strategjit dhune në rreth një vit e gjysëm, dhe unë po i sjell tre raste. Një rast është publikuar në media, të regon se si policët trajtojnë një person të neutralizuar, të arrestuar me pranga, më dzirë pak gjashtën të lutem, regjia që ta shofi Zoti Lesha, jo gjashtën, që tregojnë shije si godet polici, një person që ka hyrë brenda në furgonin e policisë vazhdon e godet me grushta. Kemi një rast tjetër, nëntën, atëre, rastin e një 15 vjeçari të dhunuar nga policia tek liçeni. Shijeni, janë 7 oficer policie mbi një 15 vjeçar me biçikletë. Apo rasti tjetër që regjia e vendosi i dhunës tek teatri, shive këmbën e policit ndaj një piktori, më duket djali është piktor, po s'ka rëndësi kush do qoftë ose Alfred Lelën, gazetar, kolegun tim po ju sjell. Pra, bëhet fjalë për një akt veçuar, apo bëhet fjalë për një strategji kur policia kishte marrë pak për kot në raport me dhunën dhe qytetarëve? Mund t'ju them me përgjithësi plot, se policia shqiptare është ndër policitë më të përmbajtura në kontinent, sa i përket menaxhimit të protestave dhe të dhunës. Ndër policitë më të përmbajtura në kontinent. Në qoftë ju keni qëmtuar atë që thas, unë mund t'ju qëmtoj, edhe ju mund të gjeni sa të doni rast nga policitë e vendeve më demokratike të botës, nuk është në Amerikë, ose në Itali, në Francë, Gjermani, ku policia përdor në mënyrë proporcionale forcën fizike në rast se ku kjo duhet. Sigurisht që kjo nuk përjashton raste të shkputura që punojnë saktuar policisë, ka përfshin limitet e përdorimit të fortë. Por do të aq sporadike dhe aq minore sa që në mënyrë absolute nuk... Zoti Leshaj, policitë e vendeve që ju referoni janë policitë cilat në mënyrë konstante për disa dekada kanë përdorur këtë strategji, ndërsa këto tensione dhe kjo situatë ka ndodhur rëndom në një vit e gjysëm fundit, nuk po përmend gazin Lotësiellës sepse po e quaj pjesën protest. Prandaj pyetja ime është, a ka një tensionim dhe a ka një lloj rritje të dhunës policisë në një vit e gjysëm që u kthye pastaj reflektohet në këto raste? Dhe kur keni parë këto raste, pse nuk keni reflektuar drejt për drejt? Unë them që në këtë një vit e gjysëm, 2 vjet që jam në detyrë, ka patur një rritje të profesionalizmit të policisë shtetit, një rritje të kapaciteteve të saj. Sigurisht që policia ka patur dhe sfida të jashtëzakonshme gjatë kësaj periudhe, për arsye se është përballur me një furi sulmesh të organizuara politike të dhunshme, të cilave u është përgjigjur me profesionalitet maksimal dhe nuk ka prodhuar asnjë dëm të pariparushëm në jetën publike dhe në jetën e shëndetit qytetarëve. Asnjë dëm të pariparushëm. Sigurisht ka pasur incidente, por mos harrojmë që gjithçka duhet vendosur në një kontekst. Është kjo polici e cila ka shërbyer, nuk është një polici e re, është kjo polici që ka shërbyer më parë. Po policia lëviz në bazë të orientimeve ose frymës që sheh, Zoti Leshaj. Edhe për zbatimin e ligjeve të Covidit, të izolimit, ka pas pafund ankesa për mënyrën se si janë sjellë për maskat, për mënyrën se si janë sjellë për izolimin. Unë e kuptoj që është në detyrë, por bëhet fjalë për një frymë që është e njëjta polici, por këtë polici mund ta trajtosh të shfaqet edhe në formë normale, edhe në formë më agresive. Dhe ju e dini që kjo ndodh me policinë gjithmonë, se kemi 30 vjet në Shqipëri, e dim që policia orientohet se si duhet sillet. Fryma e policisë tonë në këto vite ka qenë profesionalizmi i saj, pelluar, rritja e kapaciteteve, lufta intensive kundër krimit, edhe kjo ka sjellë që sot Shqipëria ka më pak krim, më pak banda, më pak aksidente, më pak të vrarë, e kështu me radhë. Fryma është pozitive, është fryma e profesionalizmit saj. Ne nuk na duhet një polici e pa aftë për bërë asgjë. Ne jemi mësuar me një polici që s'bën asgjë.